Egjipti përfshihet nga kaosi pas vendimit të gjykatës kushtetuese për të cilësuar antikushtetuese zgjedhjet parlamentare të vitit të shkuar. Parlamenti egjiptian pati një jetë të shkurtër vetëm 6 mujore, pasi gjykata njoftoi mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Me këtë vendim pushteti kalon në duart e Këshillit Suprem të forcave të armatosura, që mbikëqyri tranzicionin e Egjiptit pas rrëzimit të ish-presidentit Mubarak shkurtin e kaluar. Vllazëria muslimane ishte fituese e zgjedhjeve dhe tashmë ndihet dy fishe ndëshkuar, pasi gjykata kushtetuese konfirmoi edhe kandidaturën e ish-kryeministrit Ahmed Shafiq në regjimin e Mubarak në balotazhin e fundjavës për zgjedhjen e presidentit. Shafiq do të përballet me kandidatin e vllazërisë muslimane Mohamed Morsi, që ndonse ishte i pakënaqur, tha se vendimet e gjykatës duhen pranuar dhe se respekton institucionet dhe parimin e ndarjes së pushteteve. Këshilli ushtarak egjiptian mbajti një mbledhje urgjente ndërsa mbështetësit e vllazërisë muslimane dolën në sheshin Tahrir të Kairos për të protestuar kundër vendimeve të gjykatës së lartë. Komiteti ekzekutiv i Partisë Vllazëria Muslimane njoftoi se vendimet janë grushteti ushtarak që anullojnë 16 muaj nga historia e vendit. Sipas kësaj force politike, arritjet e demokracisë së brisht egjiptiane janë në rrezik dhe vendin e presin ditë rrezikshme pasi pushteti po kthehet në duart e atyre që kanë lidhje me regjimin e mëparshëm. Sipas analistëve, vendimi për të lejuar kandidimin e Shafiq në zgjedhjet presidenciale shton gjasat për fitoren e tij, pasi ai shihet si kandidati gjeneralve që morën pushtetin pas rrëzimit të Mubarak.